ish prokurori Skënder Demiraj. Babai i një prej viktimave të vrarë nga Konstantin Gjovani, Arbër Demiraj, është ankuar për hetimin e ngjarjes së ndodhur në një lokal në rrugën e Elbasanit. Në një letër drejtuar prokurorit të përgjithshëm Adriatik Lalla dhe ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri, ai rendit disa ankesa për ngjarjen ku mbeti i vrarë djali i tij. Babai i 19 vjeçarit, ndër të tjerë akuzon policinë se nuk dha ndihmën e parë ndaj djalit të tij. Ai pretendon se policia nuk dërgoi në kohë 19 vjeçarin në spital, por e la brenda në makinë duke pritur autoambulancën. Në letrën që i është drejtuar për DNI dhe drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit Artan Didi, ish prokurori Demiraj pretendon se policia nuk ka kryer hetimet e plota për ngjarjen. Ai tha se përveç neglizhencës për dhënien e ndihmës së parë, policia nuk zbardhi mekanizmin e ngjarjes apo nuk sqaroi mënyrën e vrasjes së djalit të tij. Këtë pretendim ish prokurori Demiraj e rendit edhe në letrën drejtuar prokurorit të përgjithshëm, ku thekson faktin se edhe pse dosja ka përfunduar në gjyq, familja e tij nuk është sqaruar se si është vrarë djali i tyre. Përveç kësaj, Skënder Demiraj pretendon se nuk është e vërtetë që pistoleta që u gjet në vendin e ngjarjes të ishte e djalit të tij. Në letër thuhet se për të fshehur apo për të devijuar provat, policia dhe prokuroria i ka fatëruar djalit të tij pistoletën, e cila ka qenë të dyshuarit tjetër, Erald Sida. Skënder Demiraj është i sigurt se djali i tij nuk mbante dhe nuk kishte pistoletë në momentin e ngjarjes. Gjithashtu ish prokurori ankohet edhe për hetuesit e çështjes, që sipas tij nuk kanë zbatuar procedurën penale të marrjes së familjarëve në pyetje për ngjarjen ku mbeti i vrarë Arbër Demiraj. Ai thotë se është diçka elementare në hetimin e një ngjarje të pyeten familjarët e viktimave, pasi ato të njihen me dosjen që ka përfunduar në gjyq. Sipas Demirajt, prokuroria jo vetëm nuk e ka pyetur për ngjarjen ku mbeti i vrarë djali i tij, por as nuk e ka njoftuar për mbylljen e hetimit,